me lindjen e mesme, ndërkohë që sepse po shikojmë që gjërat sa vijnë dhe po agravohen dhe po pritet edhe le të themi ajo hakmarrja e Izraelit për sa i përket goditjes që Irani bëri së fundmi. Në ç'pik jemi aktualisht? Po në për sa i përket pjesës së përgjigjes Izraelit, duhet të kuptuar një gjë që primare për Izraelin tani është çështja me Hezbollahun. Domethënë jemi në një situatë ngjashme me periudhën kur Izraeli ishte futur me trupa në rripin e Gazës dhe Hezbollah qëllonin për një vit rresht kanë qëlluar kanë hedhur drejtim të Izraelit kanë hedhur 10,000 raketa. E megjithatë Izraeli nuk ju kundërpërgjigj atyre goditjeve në anën e Hezbollahve. Mbaroi punë me Hamasin si në rripin e Gazës. Tengjet janë aty akoma. Mbaroi punë kuptimi që shkatroi Hamasi vazhdon të godas brenda Izraelit. Një ose dy raketa nuk është më ajo situatë siç ka qenë më parë. Tengjet janë, goditjet vazhdojnë, çka do të thotë objektivi nuk është realizuar. Rreziku, shiko, se ato pengje me shumë mundësi një pjesë mund janë edhe të vdekur, domethënë mund janë edhe të ekzekutuar, ato pak pengje që kanë ngelur tashmë dhe rreziku që kishte Izraeli ishte në fakti që Hamasi ishte një strukturë që kishte rreth 30,000, 40,000 luftëtar dhe që kishte një potencial me 10,000 raketa që zotronte dhe që godiste vazhdimisht Izraelin. Tani në këtë rast janë azgjësuar pothuajse gjithë komandantët kryesorë, kanë ngelur vetëm Simbari. Jo, është azgjësuar gjithë Gaza. Dhe përveç asaj ka azgjësuar pjesën më të madhe të ushtrisë. Tashmë Hamasi vet nuk ka më atë rrezikshmëri që ka për Izraelin, që kishte pasur diku para. Hamas nuk ekziston, është kthyer ngërmadhe gjitha. Pikërisht. Datë 7, kjo është diferenca, kjo është diferenca, pra Hamasi si rrezik u mënjanua dhe vetëm pasi u mënjanua e gjithë Gaza. Bashkë me Hamasin, drejtonte Gazën. Normalisht, ti e ke parë pamjet e Gjermanisë pas luftës botërore, kështu që nuk e di pse habitesh këtë drejtim. Hamasi drejtoi, është një lloj sikur Gjermania naziste që drejtoi Gjermaninë. Edhe luftën e dytë botërore ti e ke parë se si është bërë Gjermania pas luftës botërore. Se Hamasi kërcënonte botën kështu. Jo, Hamasi, po edhe Gjermania nuk ose nuk ose Gjermania në atë kohë ishte kthyer, le të themi, ishte vazhdimi i përpjekjeve të Gjermanisë për të pushtuar gjithë botën. Po patjetër. Dhe ti, po bravo, Hamasi është dhe Hamas dhe luftoi gjithë botën, po edhe kundër Hamas nuk është se po lufton gjithë botën, po lufton vetëm Izraeli. Kurse Gjermania luftonte gjithë botën, se donte gjithë botën. Hamas don të zhdukte Izraelin, lufton vetëm Izraelin, nuk e kuptoj pse duhet. Jo, dhe Izraeli do të zhdukë pjesën tjetër, kështu që. Jo, Izraeli nuk do të zhdukë, se po donte të zhdukë, kishte zhdukur, domethënë, po deri në 7 tetor. Po më gërmadhe ka kthyer. Shiko, deri në 7 tetor. Pse kjo vonesa, Endri, çfarë do të thotë? Shiko, se gjithmonë bëhet ky gabim i kësaj. Është një luftë në të cilën nuk kuptohet se çfarë ka ndodhur përpara, mendohet ti e nis nga momenti që është futur Izraeli me trupa aty dhe krijon një imazh. Ideja ishte që në rripin e Gazës ekzistonte Hamasi dhe rripin e Gazës Izraeli dikur ishte larguar nga në 2005 në rripin e Gazës dhe ja kishte lënë palestinezëve ta zhvillonin. Palestinezët mund që ta zhvillonin paqësisht. Ja besuan drejtimin një organizate terroriste e cila ka e mban pushtetin në mënyrë jo legjitime. Dhe kjo duhet thënë, sepse në 2006 në rripin e Gazës nuk u bën asnjë palzgjedhje dhe të vetme zgjedhje që u bën aty Hamasi ekzekutoi vrau gjithë kundërshtarët e vet politik, një organizatë tipike terroriste, diktatoriale, fashiste në të gjitha llojet po ta kapësh. Si Izraeli tani Netanyahu. Tani se ç'a se Netanyahu se si është kthyer terma mund të se si është kthyer Izraeli, Izraeli ka mund gjykohet okay, Netanyahu. Jo, të paktën Izraeli ka zgjedhje periodike. Ka zgjedhje periodike. Para Netanyahu ishte një kryeminist. Se nëse do bëheshin votime në Gaza, mendon se do fitonte diku tjetër. Po tani kjo përveç Hamasit, shikojnë çik, po diskutojmë. Izraeli ka institucione në të cilët po janë gjithë institucionet ndërkombëtare që akuzojnë Netanyahun për pa, si kaluam nga kjo te kjo. Po, okay, dakor, vazhdo. Sepse devion, nuk po them, po normal që Izraeli është demokraci. Kjo është normal që është demokraci. Po, dhe kjo e justifikon që të bëjë atë që po bën. Po edhe Britania ishte demokraci kur e shkatroi gjithë Gjermaninë.
A ishte demokraci me Churchill. Po nuk është Gjermania naziste dhe Hitleri me kemi të bëjmë me një zonë, me një zonë me 2 milion banorë. Po normal, po edhe izoluar, çuar për zonë nga tokat e veta. Edhe Izraeli nuk është atje ai burgu hapur. Edhe Izraeli nuk është Britania e madhe me Churchillin, Shtetet Bashkuara me Rooseveltin dhe Rusia me Stalinin. Pra, në rang më të vogël, në rang më të vogël është po njëta gjë. Është një situatë lufte dhe kjo duhet kuptuar. E kishin mundësinë ta zhvillonin paqësisht dhe pastaj mund të shkojnë tek mund të kishin zhvilluar dhe mund të jeste ai rripi gaz, mund të ishte zhvilluar, mund të ishte bërë si Dubai, më aq ndihma sa ka marrë. Sepse ndihmat që janë dhënë në drejtim të rripit gazës kanë qenë rreth 30 herë më të mëdha se sa plani Marshall për Evropën. Për person. Pra, pas luftës së dytë botërore, 30 herë më të mëdha. Po. Okay. Se sa plani Marshall për Evropën, për person, që do të thot, në qo se mba mënë si ka qenë Gjermania pas luftës së dytë botërore, me atë në plani Marshall, Gjermania u bë aty që e shofin e sot. Në drejtim të Palestinës, janë dhënë për person 30 herë më shumë ndihma. Dhe çfarë ndodhi? U bë 30 herë më e pasu se Gjermania? Jo, nuk u bë. U bë 30 herë më e pasu se Gjermania me tunelja dhe me raketa. Tani, ti japim të drejt atyre që kanë drejt, kur do të zhvillosh vendin e tënd në mënyrë paqësore që njerëzit tënd kanë jetë më të mirë, ecën në një drejtim. Kur qëllimi jot kryesor është të zhdukësh, të shpallësh luftë, të zhdukësh një shtet tjetër, do ecësh në një drejtim tjetër. Hamasi zgjodhi rrugën e dytë. Hamasi zgjodhi rrugën e dytë dhe rruga e dytë ka pasojë. Edhe Netanyahu zgjodhi këtë rrugë. Tani për Netanyahu një popull. Netanyahu zgjodhi atë rrugë sepse ju imponjua. Po mos kishte sulmuar Hamasi, kjo ngjarje nuk do ndodhte. E qartë. Tani, në ku jemi tani tek situata me Iranin? Ideja është që situata me Iranin është e tipit të tillë, ndërkohë që Izraeli ishte futur në drejtim të, sepse konsideron të si primar rreziku në Hamasi dhe Hezbollah të qëllonin, tani që Izraeli është futur në Liban, ndodhë po jetë situatë, trupat ushtarake të Izraelit janë futur në Liban, dhe Irani po e qëllon. Do të kuptuar që qëllimi kryesor i janë futur trupat po janë futur në jug, në kufi. Në jug, janë futur në kufi. Dhe ndërkohë që trupat e Izraelit janë futur në kufi, ke goditje në anën e Iranit. Kuptohet që fokusi kryesor i Izraelit është Libani i jugut. Jo, goditje nga ana e Iranit vjen për shkak se ata vranë Nasrallahun dhe vranë disa general. Kjo ishte goditja e Iranit. Nuk ka lidhje me futjen në jug. Goditja e Iranit, po nuk e kuptoj pse duhet që. Jo, kjo ishte. Jo, po ta kap në të drejtën ndërkombëtare. Po kapim drejtën ndërkombëtare. Çfarë justifikimi ke ti që udhëhesi një shteti tjetër vritet dhe ti sulmon një shtet po që ska lidhje. Futemi ke drejtën ndërkombëtare më do po aty. Dhe kjo, dhe kjo është Izraeli është i humbur domethënë. Jo, e kam fjalën këtu. Ka shpallur. E kam fjalën këtu. OKB nuk është se atë, domethënë përgjigja e Izraelit, e përgjigja e Iranit, përgjithsisht ishte nuk u mbajt dhe aq justifikimi që përdorin iranianët. Ishte jo për Nasrallahun, por justifikimi ishte për vrasjen e shefit të Hamasit brenda në Teheran, nga anë e shërbimit të tij. Okay. Pra, justifikimi ishte për këtë. Por, koha përkoi me një pjesë tjetër, kur u pa që Izraeli e goditi rënd Hamasin nëpërmjet azesimit të kreut Nasrallahut, azesimit të pasuesve që erdhën ti, azesimit të zinxhirit